sa për fëmijët e për lehonat, por këto janë kryesorët, si duhet halli më i madh i njerëzve këtij vendi janë mungesa e pareve brenda familjes. Sa janë premtime të realizueshme realisht, e sa janë thjesht marketing sa për një grush të votash? Në fakt, partitë politike rëndon në parafushata zgjedhore i paraqesin premtimet e tyre elektorale dhe të tilla janë edhe këto tash që po i dëgjojnë kohëve të fundit, secili ka një premtim konkret për një rritje page, qoftë për për mirëqenia sociale, qoftë për infrastrukturë ligjore, qoftë për shëndetësi, qoftë për arsye, janë premtime të zakonshme që partitë politike rëndon i japin për fushata zgjedhore dhe tashmë jemi duke dëgjuar çdo ditë premtimet e tyre, që unë besoj që një pjesë e tyre janë të realizueshme, por më tepër vetëm se duhet pasur vullnet dhe dëshirë nga kryeministri jashtë, kushdo qoftë ai, me i plotsu ose me i konkretizu dhe me realizu premtimet që i kanë dhënë, sepse tashmë buxheti i Republikës Kosovës është më i madh në historinë e tij që ka pasur në Kosovë, për shkak të shumë thonave që kanë ndikuar në vite, zhvillimet ekonomike që kanë ndodhur, zhvillimet e përgjithshëm që kanë ndodhur në 20 vitet e fundit, që ky pushtet nuk i numëronte si sukses, por megjithatë ky pushtet aktual i ka në një formë së tjetër i ka dhënë të mirat e një viteve të kaluara dhe tashmë po e ka më lehtë të manipulojë me buxhetin që ka në dispozicion dhe që është i përshtatshëm dhe i duhur për pasur mundësi të realizojë drejtimet të gjitha që po dhënë premtime, pra kandidat për kryeministra që aktualisht po i dhënë këto premtime. Unë besoj që në Kosovë edhe mund të ketë pagën të rritje 50%, sepse është e mundshme, është e lejueshme. Unë besoj që edhe paga mund bëhet deri në euro, pas mund të mundshme. Mund bëhet edhe paga 13, është e mundshme, sepse ka buxhet, ka mekanizma që mund bën ato. Të gjitha këto që po thuhen mund të realizohen sepse kemi buxhet mjaftueshëm, por megjithatë duhet të kenë njerëz kompetent dhe kryeministër që ka vullnet për të mbajtur premtimet e veta.